okay, nuk e parandaluam ne. Si mund shkojë njëri me një ngarkesë të tillë psikologjike te një niveli ekstrem, sepse duket, po shikosh edhe videon që është filmuar aty, domethënë, edhe lihet kështu, ngjenet lirë. Edhe aty jepet një raportim, është dhënë një raportim, domethënë, dije mos gabofsh, tani që ka vdekur s'është dhënë asnjë raportim, as nuk dit asgjë. Edhe nga spitali e pres një informacion, sepse është një çështje pak më nxehtë se sa disa çështje tjera, pra është një çështje shumë e rëndë. Në kuptimin e asaj, duhet t'japi një informacion, ndodhi kështu, u kurua kështu, u vazhdua protokolli kështu, nuk e arriti dot, nuk e doli dot. Se ka qenë gjithkohën monitorimin e kamerave, monitorimin e situatave të her pashershme, si do vazhdoj e curia, besoj do keqen edhe të spagu të ekspitali, e diçka do jetë... Pra ju e keni parë çdo gjë drejt për së drejti në ekran, në televizion? Faktikisht unë, situata ime e qikuarit gjërave ka qenë masores 11:30 në natës që ka mardu në Shqipëri. Sepse organizimi im ishte shumë i vështirë për tarë deri kësaj do të marrësh do e para punës leje, e para punës organizime, dytë punës do jetë avioni, se si do u thosh. Pra, domethënë është një organizim i vështirë. Po e dini që babai juaj kishte ndruar jetë? Jo, ndruar jetë ka sot ai. Dakor. I qesh në po, patjetër. Në momentin që më njoftoi mami, më tha që babi është shumë rënd, ka pirë, domethënë ka marr fostoksin, tash ngjeni rënd. Dhe tjetra që më ka shqetësuar jashtëmase dhe më shqetëson akoma është fakti që tek spitali, në momentin që unë jam paraqitur atje, kam vajtur atje, në gjithë botën, mjekësia është humane dhe thotë që shiko se mund shpëtoje, ne do bëjmë maksimumin. Ishte mjeki aty dhe tha për mua, tha është diçka e zgjidhur, nuk e besoj, është shumë e vështirë, nuk e di. Dakor, është shumë e vështirë, po është diçka e kryer. Edhe domethënë psikologjikisht nëse ti e kupton një person që duhet t'japi pozitivitet, Ti kupton që me thënë drejtë pas ka mbaruar muhabeti, nuk pas ama vlerë. Që ku ka vajtur ka mbaruar, që ku ka filluar mjekimin ka mbaruar, që ku ka filluar intubimin ka mbaruar. Ndjes, në momentin që ne kemi bërë gjithë të procedurë protokollare mjekësore, si bie ti thuash një personi ka mbaruar familjarit?